Drejtori i FBI-s James Comey pritet të dëshmojë në një komitet të dhomës së përfaqësuesve në Kongresin e Shteteve të Bashkuara, lidhur me ndërhyrjen ruse në zgjedhjet presidenciale amerikane në vitin 2016. Ky do të jetë dëgjimi i parë i hapur për përfshirjen e Rusisë në procesin zgjedhor amerikan. Administrata e presidentit Donald Trump është goditur nga raportet e inteligjencës për përzierjen e Rusisë në fushatën zgjedhore dhe për hetimet e raportuara të agjencisë FBI ndaj ndihmësve të Trump. Donald Trump i ka hedhur poshtë sugjerimet se ai ose fushata e tij kishin kontakte jo përkatëse me zyrtarët e rusë. Parashihet që në këtë dëgjim paraqitet dhe drejtori i Agjencisë Kombëtare të Sigurisë NSA, Mike Rogers.